Përshëndetje të gjithëve nga unë Mariana. Uroj që ky tutorial t'ju gjejë mirë. Sot do flasim për diçka shumë interesante, që është një nga gjërat që ne përdorim vazhdimisht, por jo gjithmonë dim se kush janë disa nga tulset që mund t'na lehtësojnë shumë jetën. Pra do flasim për 14 gjëra që nuk i dinit, që mund t'i bëni në Gmail. Le të fillojmë. Një nga pikat e para është se si të mund të ndryshojmë llogarinë dhe të mund të kalojmë në një llogari tjetër, pa që nevoja të bëjmë logout. Do ta ilustroj shumë shpejt nga adresa ime e Gmailit, pra në qoftë se shkojmë këtu, po tash un kam disa adresa që jam e loguar. Dhe dua të kaloj nga I Create For You tek Mariana Muria. Siç e shihni, kalojmë automatikisht, nuk ka nevojë të bëjmë logout, jemi tek adresa ime, nuk ka nevojë të bëjmë logout, po thjesht shkojmë në mënyrë, bëjmë një switch për atë accountin që po përdorim për momentin. Kalojmë njëherë tek pika 2. Pika 2 është planifikimi i dërgimit të emailëve. Jo gjithmonë mund të jetë nevojshme që një email ta dërgojmë në real time, në kohë reale, kështu që ajo që mund të bëjmë është që ta planifikojmë se kur duam ta dërgojmë. Siç mund ta shihni edhe nga foto, ja në momentin që krijoni dhe kompozoni një email, tek butoni send në të djathtë keni një shigjet. Po të klikojmë mbi atë shigjet, do të hapet një tabel që të do schedule send, ku ju mund të përcaktoni se në qëfar kohë do një të adërgoni e-mailin tuaj. Pika 3. Rit kohën për anullimin e e-maileve. Duke qenë se jo rallë ndodhë që mund të dërgojmë një e-mail gabimisht, ndo një herë këto mund t'jene dhe gabime fatale, sepse mund t'ja dërgojmë dikuj që nuk duhet ta marë një loj informacioni konfidencial që ne po nisim, Gmaili ka dhe opcionin undo, që do thot ti të mund t'a zhbësh dërgimin e e-maili, ta anullosh atë. Tek adresa ime do t'ju tregoj shumë shpejt se si mund ta bëni anullimin e emailit, pra Mariana, unë po ja dërgoj vetes, @gmail.com, e kam këtë në ship. Subject po e bëj tutorial, dhe test. Ok, dhe bëj send. Kuptoj që këto emaili nuk duhet të dërgoja, kështu që bëj undo. Automatikisht këj email nuk më ka shkuar tek adresa marianamuria@gmail.com. Është anulluar. Dhe ka një mënyrë se si ne mund të arrisim kohën që kemi në dispozicion për të anulluar emaili, sepse ndoshta e kuptojmë që momentin që e dërgojmë që e kemi bërë gabim, kështu që shkojmë automatikisht tek settings dhe po të bëjmë scroll down poshtë, do shkojmë tek një pjesë që quhet undo send, dhe kjo është koha që nevojitet për të kanceluar, që ti ke në dispozicion për të kanceluar dhe për anulluar dërgimin e emailit. Në këtë rast unë kam 5 sekonda, por për çështje sigurie mund ta bëni deri në 30 sekonda. Pra keni 30 sekonda kohë për të anulluar emailin që e keni nisur gabimisht. Okej, kalojmë shpejt e shpejt tek pika tjetër. Pika tjetër është që dërgo e-maile konfidenciale. Do të shpesh që për shkak të punës që bëjmë, të duhet të dërgojmë e-maile që nuk duhet personi nuk duhet t'i bëj copy, nuk duhet t'i bëj forward, nuk duhet t'i downloadoj, kështu që nëse ne duam ta ruajmë këtë konfidencialitet në momentin kur shkojmë për të krijuar një e-mail, pra compose email, kemi në pjesën e djathtë poshtë një tip dry me or. Dhe po të klikojmë mbi atë, do të na hapet kjo tabel, që është confidential mode. Dhe po të ashtini ledron aty që Marsi nuk do të ketë opcione për të bërë forward, copy, print ose download. Gjithashtu ju mund të vendosin një kohë që ky email do tjetë në inboxin e Marsit, mund tjetë një javë, mund tjetë një muaj, mund tjetë një ditë, që do të thotë që nga momenti që personi do të hapë këtë email, deri në një javë do të qëndrojë emaili në adresën e tij, më pas do të fshihet automatikisht. Sigurisht të informacione merr dhe Marsi. Një tjetër mënyrë për ta siguruar akoma më shumë është te kjo pjesa require passcode, që do thotë ju mund t'i vendosni një kod në mënyrë që Marsi, nëse nuk e akseson SMS-n, nuk mund ta hap emailin. Kjo është për të krijuar edhe një tjetër nivel sigurie tek emailet konfidenciale. Përdorni Gmail edhe kur jeni offline. Kjo është një mënyrë shumë e mirë kur ndodh që keni probleme me internetin dhe ju patjetër duhet të aksesoni emailin tuaj, atëherë mund të shkoni tek settings dhe tek
tërësia opcioneve që keni lartë në fund është një që lexon offline. Kur klikoni mbi këtë, do ta ilustroj tani me shembuj se si duket. Pra, setting është kjo këtu. Offline. Në që se i bëni enable, që aktivizoni këtë opcion, ju keni mundësi që të ruani një sasi shumë të madhe informacioni deri në 236 GB në kompjuterin tuaj, përcaktoni se deri në sa ditë do një të ruani këtë informacion, 5, 7, 30, 90, dhe krijoni, gjithashtu klikoni nëse do një të shkarkoni edhe filet, dokumente që janë të bashkangjitura me emailet apo jo, dhe këtu tek security do të thoj që pasi ju të mund të riaktivizoni adresën tuaj, të mund të aksesoni online, doni që të qëndroj offline të dhënat, të qëndrojnë të dhënat në kompjuterin tuaj apo të fshini, ju mund ta bëni remove sepse shumë informacion për ta ruajtur gjatë gjithë kohës në kompjuter, edhe më pas bëni save changes edhe është over. Okej, kalojmë tek pika tjetër. Aktivizoni opcionin preview. Aktivizimi i opcionit preview ju mundëson që ju të mund të bëni një split, një ndarje të ekranit, në mënyrë që nga njëra anë të keni të gjitha emailet dhe nga anë tjetër të keni pamjen e emailit që ju klikoni. Kjo bën të mundur që të mos jetë nevojshme të mbyllet faqja vazhdimisht dhe të hapet vetëm një email, por të mund t'i kaloni më shpejt dhe të shihni se çfarë rëndësie ka email për ju. Kjo bëhet shumë thjesht, dua shpjegoj tani. Atëherë, shkoni tek inboxit, tek faqja kryesore, okay, duhet i bëni, t'i konfirmoni vazhdimisht ndryshimet që bëni, dhe, po ta shihni këtu, yes, keni setting, dhe do të bëjmë scroll down poshtë, mos duhet të jetë tek advance. Atëherë custom. Jo. Aha, okay, kanë kaluar tek Google i bën vazhdimisht update të opsioneve në mënyrë që të gjeja të opsionin më të mirë të mundshëm për klientët e tij. Po të shihni keni këtë reading pane, nëse ne i bëjmë enable, e qojmë tek write of inbox, në mënyrë që emaili, hapësira kërë ju ledzoni emailin të dalë në të djatë, po t'i bëjmë save, dhe tani do të shkojmë tek inboxi, bën konfigurimin me njëherë, dhe ja ko jemi, pra klikojmë, dhe kemi dy pamje. Ok? Ka që thjeshtë. Kalojmë tek pika tjetër, do i kaloj pak shpejt, sepse nuk dua të bëhet shumë i lodhshëm dhe i gjatë, por në qoftë se keni pyetje, ju lutem komentoni në komentet poshtë videos, ose mund të më kontaktoni mua me njëherë. Pastroni emailin tuaj, është një proces shumë i rëndësishëm të bëhet her pas here, në mënyrë që të mos ketë një ndryshe në anglisht quhet cluttering, po që të mos ketë një mbledhje informacione të panevojshme, emaile të panevojshme që ju nuk i hapni ndonjëherë, është mirë që të bëni një pastrim duke përdorur search. Search ka opsionin që të mund të krijoni filtra. Këtu pra mund të përcaktoni se çfarë lloj emailesh do fshini, nga kush vijnë këto emaile, çfarë subject kanë, çfarë fjalësh kanë në brendësitë të tyre, çfarë madhësie kanë emailet, dhe kur krijoni këtë filtr automatikisht filtrojnë emailet që kërkoni dhe mund t'i fshini për të pastruar të gjithë emailin pastaj në vijim. Një pik tjetër shumë e rëndësishme është se si të krijoni template. Kjo është përgjithsisht për ato të cilët ka një komunikim të vazhdueshëm me persona që duhet ju kthejnë përgjigje të ngjashme apo të njëjta, domethënë persona që bëjnë vazhdimisht të njëjtat pyetje. Si të krijoni template? Në fillim duhet të aktivizoni tek settings mundësin që të kryohen këto template, do shkoni tek inbox. Mos është ndjes, duhet jetë tek general, se është një pik e përgjithshme. Ka shumë opsione. Okay, është tek advanced, pra shkoni tek settings, tek advanced, edhe keni templates. Tek templates i bëni enable, në mënyrë që të aktivizoni, jepni save, dhe çfarë bën template-i? Në momentin që ju doni të kompozoni një email, të krijoni një email, e klikoni,
dhe mund të shkruani, për shembull, shkruani i nderuar Zotëri, uroj që ky email ky email t'ju gjej mirë. Bla. Do me thënë sigurisht që ju mund t'a përshtasni si pas asaj që doni të dërgoni. Të hidhni fotot, të hidhni një attachment. Dhe, kryoni këtu template-in, tek more options, templates, save draft as template. Do me thënë, kur klikoni këtu, del kjo save as new template, që ju e kryoni si template. Përgjigje për rekrutimin. Në qoftë se një shembull që mund të marrësh, në qoftë se jeni një kompani rekrutimi dhe doni të dërgoni për shumë të gjithë personave që nuk u janë pranuar aplikimet. Kështu që nuk ka nevojë që të krijoni emailin nga fillimi, por thjesht krijoni një template dhe ja dërgoni automatikisht dhe i bëni pastaj send. Okej? Okay? Kaq e thjesht është dhe kjo. Kalojmë tek pika tjetër. Pika tjetër është krijoni template dhe aktivizo Smart Composes. Aktivizimi i Smart Composes do të thotë që po të shkoni tek General, është një pikë që lexon Smart Reply, që ju e klikoni Smart Reply on dhe në momentin që e aktivizoni këtë, po të shkoni tek krijimi i një emaili, shkruani subject, këshill, asnjëherë mos dërgoni një email pa subject, është shumë jo profesionale me që jemi këtu. Dhe në momentin që filloni dhe të krijoni emailin Dear Recruiter Hope, sapo ju shkruani hope, ka një lloj prediction që bën në emaili dhe shkruan hope this email finds you well. Dhe ju thjesht klikoni në shigjetën e djathtë edhe automatikisht shkon në fund dhe ja ku krijua fjalia në një sekond. Okej, okay? Kjo mund ju ndihmoj për të krijuar emailje të shpejta, por është vetëm në disa gjuhë, anglisht, në italisht, në spanjisht. Më duket ka gjë tjetër. Personalizoni emailin tuaj që emaili juaj të duket i këndshëm në momentin që ju e hapni, ju mund të përcaktoni dhe mund të zgjidhni një theme siç janë këtu. Dhe si mund të zgjidhet? Kjo shkoni tek setting, keni këtë opsionin themes, e klikoni, zgjidhni për shembull nëse juve ju pëlqen vjeshta, mund të zgjidhni këtë. Okej? Okay? I jepni save. Edhe voilà, ja ku është. Një Gmail personalizuar me një pamje të këndshme. Okej? Okay? Tani kalojmë tek pika tjetër, si të krijoni etiketa për grupime emailesh. Etiketat të mundsojnë që ti organizosh emailet e tua. Unë tani do ta ilustroj më një herë se si ta krijoj këtë etiketë. Shkojmë tek Gmaili. Kemi këtë pjesën e komponentëve për kompozimin e emailit, shkojmë tek More. Dhe po ta bëjmë scroll down në fund, ke create new label. Edhe unë do shkruaj këtu courses dhe tek etiketa courses do përfshi të gjitha emailet që ja për shembull, unë do përfshi bëj këto select, okay. Momentin që bëj këtë, kam këtë këtu labels. Dhe labels e shkruaj vendos edhe etiketën courses, okay? Shikoni tani në këtë moment mua më krijohen për secilin nga emailet kjo etiketa courses që kur un klikoj, hap këtë emailin për shkakun dhe dua të shoh të gjitha emailet që kanë këtë etiketë, automatikisht mua më selektohen. Në qoftë se duam që t'ia fshijm këtë etiketë në një kush, ti shkojmë këtu dhe japim X, okay? Dhe ky email nuk del tek emailet e etiketuara me këtë etiketë, pra. Okej, okay, kalojmë tek pika tjetër. Pika tjetër është krijoni agjendën tuaj me Google Calendar. Nuk e di sa nga ju e përdorni, por për mua është një nga opsionet më fantastike për organizimin e gjërave. Po të shkojmë tek këto 9 pikat që janë të djathtë lart, shkojmë tek Google Calendar. Duke qenë se ky nuk është emaili im personal, por është emaili që përdor për gjëra që krijoj për persona të ndryshëm, nuk e kam të mbushur agendën, por nëse shkoj këtu, Mariana Murja, tek emaili im personal dhe hap Google Calendar. Ja, pra këtu nuk e kam hapur ndonjëherë. Okay, got it. Tu jep ca shpjegime kur e hap për herë të parë.
Okay? Tani, shiko sa interesante që është. Unë do t'ju jap edhe shembullin e Google Kalendar personal në mënyrë që ta shihni se si mund të jenë të organizuara gjërat në një kalendar që përdoret. Këtu keni, ju mund të krijoni evente. Për shembull, zgjedh orën. Një mënyrë është kjo create, pra që të hapet kjo tabela për të krijuar çfarë dëshironi të krijoni. Një opsion tjetër është nëse do që të krijosh në orën 3 për shembull, ti shklikon dy herë dhe hapet automatikisht. Ku mund të shtoni titullin, mund të shtoni kohën, kur do ndodh kjo gjë, mund të shtoni se sa herë do të përsëritet, do të jetë diçka me bazë ditore, javore, mujore, vjetore, si ta dëshironi ju. Mund të shtoni persona që mund ta shohin këtë gjë. Dhe gjithashtu visibility, nëse do jetë public, nëse do jetë private, varet se si doni që ta bëni. Në momentin që e krijoni këtë, thjesht klikoni save-un, po marr, po e bëj test. Po e bëj datën dhe orën po e lë siç janë dhe dua që kjo të më përsëritet çdo ditë. Në momentin që klikoj çdo ditë, mund të shtoj location, mund të shtoj description, çfarë do që dua, mund të eksploroni këto opsione që janë këtu. Në momentin që jap save, automatikisht mua do të më regjistrohet kjo si një aktivitet ditor. Për shembull, mund të jetë kur hani mëngjesin, kur hani drekën, kur shkoni në punë. Mund ta bëni edhe javore, kur është diçka që ju duhet ta bëni në mënyrë përsëritse çdo javë dhe automatikisht plotësohen të gjitha. Po ta shihni këtë në bazë mujore. Shikoni tani. Është kjo data, kjo që ju bët test, është regjistruar i gjithë. Shikoni? Pavarësisht datës e keni test. Përsakoni deri në çfarë viti doni ta bëni këtë gjë? Pra, shumë interesant, këto janë ditë ndër festa ndërkombëtare që i ka të regjistruara Google-i automatikisht. Ja, për shembull International Workers Day, Holidays in Albania, është një grup datash i selektuar në mënyrë automatike nga Google, i një Google-i vetë. Pra, Holidays in Albania, mund shtoni dhe të tjerë, browse calendars, mund të kërkoni këtu për shembull. Tu janë disa nga llojet e holidays që ka, sporte, mund të shohni phases of moon, ja, fazat e hënës, shumë interesante kjo. Okay? Okay, doki, kalem tek tjetra. Ruani dhe ndani informacion me Google Drive. Ky është opsion fantastik. I love Google Drive. Tani, po të shkojmë tek Gmaili. Kemi opsionin, besoj se shumica nga ju mund ta dini. Okay, doja t'ju tregoja dhe shembullin e një kalendari të plotësuar, si duket, dhe voilà. Shikoni, është full. Pra, mua më pëlqen shumë Google Kalendar. Në momentin që unë i shkruaj këto, më vinë, kur ka aktivitete të rëndësishme, mua më vinë notification dhe në telefon, sepse kam të lidhur me telefonin, adresën e Gmailit. Okay? Për sa i përket Google Drive-it, Google Drive është shërben për të dërguar edhe materiale që janë të një, janë shumë të rëndë dhe mund ta dërgoni me attachment, kur bëni attach një fajl që është shumë i madh, automatikisht shkon që të dërgohet si një dokument i Google Drive. Pra del kjo large files must be shared with Google Drive. Edhe okay, got it. Dhe automatikisht të ngarkohet, i shkon personit në fjalë si një link dhe mund ta hap, por gjithashtu mund të shkoni dhe direkt te ky opsioni që mund të ngarkoni fajlin që gja i keni në Google Drive. Pra, nuk keni në kompjuter, por i keni të ruajtura në Google Drive. Pra, ato që nuk e kam përdorur, apo nuk e njohin, shkoni këtu. Dhe, këtu keni të gjitha opsione që mund të ngarkoni fajle. Dhe, ja, po ngarkoj këtë fotun. Dhe këto fajle përveç se mund t'i ngarkoni, mund t'i bëni dhe share me persona të tjerë. Po të klikoni me këtë të djathtën, share. Shkruani emrin e personit. Mariana Murja. Përçoj vetes. gmail.com. Okay. For your information, okay, send. Një mënyrë tjetër është që mund t'i bëni share si një link, get shareable link. Okay?
merr këtë linkun dhe e dërgon, ja dërgon një personi që ti do që ta shoh këtë informacion, por nuk e bën share, domethënë nuk mund ta aksesojë në mënyrë të drejtë për drejtë. Okej? Okay? Kalojmë tek pika tjetër. Tani është një pjesë shumë interesante që është si mund të krijoni blogun tuaj falas. Kjo është shumë e bukur, pasi të mundson që të krijosh një blog pa që nevoja të kesh host apo krijohet shumë thjesht dhe shumë shpejt. Klikoni tek këto 9 pikat. Dhe këto janë aplikacionet kryesore. Po të shkoni pak më poshtë, scroll down, keni edhe ca aplikacione të tjera ku një ndër këto është edhe Blogger. Klikoni Blogger dhe ja ku jemi. Interneti cop cop. Okej, okay, ja ku jemi pra. Ky është blogu. Unë e kam të loguar me adresën time, ku kam një blog mbi udhëtimet, se mi kam shumë qef udhëtimet, por dua të logojmë në këtë rast me I Create For You Online, okej? Okay? Mund të krijoni edhe disa blogje me një adresë, ja ku jemi, pra I Create For You Online. Okej, okay, confirm. Dhe, ja, create një blog, klikoni këtu, zgjidhni një template, unë po zgjedh këtë, okej, okay, titulli, creative, unë do shtoni të adresën, është e marë, I create for you online, ndoshta? Kjo është falas, adresa, nuk është se ka nevojë të paguani për diçka, por ka këtë pjesën blog post nga mbrapa. Në qoftë se ju doni që ta krijoni me një adresë tuaj, mund ta blini adresën, domainin, edhe ta shtoni këtu, okay? E dua për, po zgjedh këtë travel-un, create blog. Dhe ja ku kemi një blog. Okej? Okay? Shumë interesante. Do krijoj më vonë një për ata që janë të interesuar, sigurisht do të hedh edhe një tutorial se si mund të krijojmë, si mund të shtojmë poste në këtë blog, si mund ta shohim se si duket blogu ynë. Po të klikojmë këtu view blog, për shumë mund të shohim se si duket. Ja ku është, nga që nuk ka asnjë post për momentin, edhe prandaj është bosh. Por që e krijoni pak a shumë ide se si duket. Okej? Okay? Dhe kaq kisha përgatitur. Uroj që t'ju ketë pëlqyer, por jo vetëm kaq, uroj që këto informacionet ju hynë në punë. Edhe të mund t'i aplikoni. Sugjeroj gjithmonë që kur ndiqni tutoriale të tilla, t'i ndiqni në mënyrë aktive, që do thotë dhe t'i bëni këto që lexoni dhe dëgjoni. Mos harroni të bëni subscribe dhe ju përshëndes. Gjithë të mirat.